Të nderuar zëvendëskryeministra, ministra e zëvendësministra, të nderuar punonjës të kabinetit qeveritar dhe të mediave, të dashur qytetarë, jam thellësisht i pikëlluar nga vdekja tragjike e tre të rinjve tanë në dy raste të ndryshme ditëve të fundit. Motrat Erza dhe Aulona Zhubaku në një aksident rrugor në Gjermani dhe Valmir Morina në vendin e tij të punës në Prizren. Në emrin tim dhe të Qeverisë së Republikës së Kosovës shpreh ngushëllimet më të sinqerta për familjet Zhubaku nga komuna e Kamenicës dhe Morina nga komuna e Malishevës. Të nderuar anëtarë të kabinetit qeveritar, mirë se e gjejmë njëri-tjetrin në mbledhjen e 25 të Qeverisë së Republikës së Kosovës, e para në të cilën po takohemi fizikisht pas zgjedhjeve të parakohshme parlamentare të 7 qershorit. Më lejoni të uroj qytetarët për procesin e rregullt, të lirë dhe demokratik zgjedhor. Kosova nuk kishte nevojë për këto zgjedhje dhe ky rezultat e dëshmon këtë, të cilën e kemi thënë e ripërsëritur para se ato të ndodhnin. Sido që të jetë, qytetarët folën sërish qartë. Rezultati duhet të pranohet e të respektohet dhe vullneti i popullit të zbatohet e të përkthehet në institucione funksionale demokratike të angazhuara e të përkushtuara për zhvillim e mirëqenie, arsim e shëndetësi, për siguri e mbrojtje, industri e prodhim, investime të mëdha infrastrukturore nga hekurudhat te digat e jo vetëm. Andaj, porsa të certifikohet rezultati i zgjedhjeve, do të nisim punën dhe diskutimet për formimin e institucioneve të reja, konstituimin e legjislaturës së 11 të Kuvendit, formimin e qeverisë së re dhe zgjedhjen e presidentit apo presidentes. Të dashur qytetarë, afër 27 vjet e gjysmë pas masakrës së Reçakut, janë arrestuar 5 ish pjesëtarë të policisë së Serbisë. Derisa në njërën anë përgëzojmë institucionet për arrestimin e të dyshuarve, pas, siç u tha, një hetimi prej 6 muajsh, nuk mund të mos vëmë në spikamë faktin se deri në vitin 2020 askush nuk është marrë me këtë rast. Rrjedhimisht nga mijëra lëndë të trashëguara nga Euleksi, asnjë nuk ishte për masakrën e Reçakut. Në njërën anë kemi arrestim pas 6 muajsh hetim, e në anën tjetër kemi më shumë se dy dekada dështim apo kurrfarë përpjekjesh për ndjekje të përgjegjësve dhe zero angazhim për drejtësi lidhur me këtë rast. Derisa po i afrohemi tri dekadave të plota nga lufta e fundit, dëshmitarët po plaken, e jo pak të tjerë edhe kanë vdekur. Andaj është e domosdoshme që hetimet dhe gjykimet për krimet e kryera gjatë luftës të marrin hov e ritëm të shtuar. Si Qeveri e Republikës jemi gjithnjë të interesuar, të angazhuar dhe të përkushtuar të ndihmojmë në këtë drejtim. Të dashur qytetarë, Sot dua të uroj ditën e komunitetit egjiptian, duke i falënderuar për kontributin e tyre të vazhdueshëm për shtetin tonë. Do të jemi krah jush dhe pranë jush, ashtu siç kemi qenë përherë. Urime. Meqenëse në agjendë kemi 14 pika, por edhe aktivitete të tjera pas mbledhjes, ju ftoj të nisim shqyrtimin e tyre sipas renditjes. Ju faleminderit. Pika e parë është shqyrtimi i propozim vendimit për uh, aprovimin e ekstrakteve të procesverbaleve dhe transkripteve të mbledhjeve 19 dhe 20, të ekstrakteve të procesverbaleve të mbledhjeve 21, 22, 23 dhe 24 elektronike korresponduese të Qeverisë së Republikës së Kosovës. Ekstraktet dhe procesverbalet uh, e transkripteve të mbledhjeve janë shpërndarë në linkun e materialeve të mbledhjes së 25 të qeverisë. Nëse nuk keni ndonjë vërejtje, ju ftoj për miratim. Kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika e dytë është shqyrtimi i propozim vendimit për aprovimin e qiradhënies sipas kërkesës së Agjencisë Pyjore të Kosovës, Ministria e Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural, në kohëzgjatje prej 15 vite për nxjerrjen dhe shfrytëzimin e gurit gëlqeror Zona Kadastrale Seqisht Komuna Hani i Elezit. Të nderuar kolegë të kabinetit qeveritar, ju ftoj për të shqyrtuar propozimin e Ministrisë së Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural për dhënie me qira për 15 vite të rreth 9.97 hektar tokë pyjore në Seqisht të Hanit të Elezit. Për më shumë detaje lidhur me këtë propozim, e ftoj ministrin Armend Muja që ta marrë fjalën.